Gjemalo ka i arrestuar nga policia Durrësit në ndyshimet se ka shtyrë bashkëshorten e tij drejt vetvrasjes, ka mohuar akuza gjatë marrjes në pyetje nga grupi hetimor. Si pas tij ai nuk ka shantazhuar apo nuk i ka bërë presion 41 vjeçares Bedrie Loka. Gjithashtu në dëshminë e tij ai ka këmbgulur se bashkëshorti i ka dhënë fund jetës për shkak të bullizimit në rrjetin social TikTok, që dyshohet se është hapur nga një afër me saj. Ndërkohë burimet policore bëjnë të ditur se ekspertët e krimeve kibernetike kanë gjetur një video kërcënuese me gjuhë ofenduese në telefonin e Gjemalokës. Video është regjistruar gjatë ditëve të fundit të vitit, pak para vetvrasjes, ndërkohë që dyshohet se ajo mund të jetë filmuar nga njëri prej fëmijëve. Duke marrë shkas nga kjo video, ekspertët gjithashtu po merren me rikthimin e të gjitha videove të tjera që kanë në telefon, ndërkohë po punohet edhe përgjetjen e autorit ose autores që ka hapur profilin falso në TikTok, pasi policia nuk ka pranuar se pas këtij veprimi është një afër me viktimës që jeton në Itali. 45 vjeçari Gjemaloka u arrestua në akuzën e shkaktimit të vetvrasjes dhe armbajtje pa leje. Ndërkohë familjarët e viktimës janë shprehur se pikërisht Loka prej vitesh zhdunonte dhe i bënte presion dhe shantazh motrës së tyre deri në momentin që ajo i dha fund jetës.